pat dhe në lat, juvra star të andrave të thurura në rini. Na hodhët në hohë në rini në vuajtur, shtëpina mbyllët dhe ndoshta do na merrni dhe të një ditë, jashtë do na lini. Jemi ne, bijtë e mohuar të asaj toke, që edhe kockat pe arshynin për t'u hedhur qenve të rritur të shkretirave. Jemi ne, që ato kockat të mpakura nuk janë mbrojtëm dot se na përzut. Jemi ne që shpirti po na qanë, me lotë nxet malli e zemrimi. Jemi ne, me atë dhe e patë dhe. Jemi ne të huaj këtu, e të huaj atje. Jemi ne që u tërhoqëm zvarë në dherat e huaj, ku të huaj dëmbetimi deri në fund të ditëve tona. Jemi ne që erdhëm të rinj, e u plakem në këto vise të huaja, ku lulja nuk na bën përshtypje se shplot ngjyra, që edhe male ka, por nuk ka shqiponja. Jemi ne që fëmijëve tani flasim gjuhën e bukur, për të mos e harruar, u ale mamanet. Jemi ne të harruarit të komit, të atyre që na lanë vetëm, pa përkrahje. Atyre që s'ju prishet puna se ne përdosemi, shahemi e shfrytëzohemi nga ta që s'na therrasin e emër, por të ardhur nga një vend që emrin ja përmendin me përçmim. Mallkimin ton do keni deri në fund ditëve tona. Ju, që varri na bët para se të iknim, e që as varri nuk do na lini. Mallkimin ton do keni në vesh çdo ditë, pa çka se bëni sikur nuk dëgjoni. Keni mallkimin e nenave tona që vdiqin nga malli i zhuritur, e pastaj më të madhin. Mallkimin e fëmijëve tan, që tokën e tyre shohin të ndaluar për kthimin e nesërm. Keni mallkimin ton, nëse shkelni mbi amanetin e lënë që kocka të tretën atje, tek toka që na e keni ndaluar. Ju mallkojmë. Ju mallkojmë.